Shporja Tiranisë dhe fitoria e demokracisë është objektivi i Partisë Demokratike dhe për këtë do bëjmë gjithçka, bashkë me Shkodrën dhe gjithë shqiptarët, me gjitha format dhe mënyra demokratike. Ju përshëndes. Na folin ike me që njërë. Hera dyta ma... Që njërë që njërë. Sin gjenaze. Aftër ma të shtisë në ajime.